Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, kush telefonon? Fatimia. Zoja si Fatime, qysh je dhe nga po telefonon? Nga Vitia. Nga Vitia. Tregom kështu spore. Kënd nga këngëtar të Tallavas i kishe pan politik. E kemi Gazvend Ramën, e kemi Muarrem Ahmetin, e kemi Shkurt e Gashin të Uta Selimin. Shkurt e Gashin e kisha politik. E pse Shkurt e Gashin? Të dim pëlqen si këngëtore edhe është temperamente, edhe është e bukur, edhe këndo bukur. Po mendon... Na i kongë këta një në fushodat. Po mendon që kjo temperamente i ndimon politika? Po te. Pse? Po. Se dush mu me përtit. E vendos me gjithë. Se ka njerë në kuvend nuk njështë nësë zbërtet. Po. Po në cilën parti? Pa përtit kuvend nuk të ngojnë. Nuk të lojnë rem, valla. Në cilën parti? Bereshin telefona. Në cilën parti? Në cilën parti? A, në partin e LDK-s. Po nga këta... Na jemi kështu... Sigurisht në LDK-s, sepse dhe vlau i saj, a? E dim që është në LDK-s, po. Kryetari mi komune, po ta shumë miko. Mirë, në bushë jo, përshme jo, tjetëre. Mirë. Mështë flasëm të shka që nuk kemi të sakt. Mirë, kush nga këta komedian duhet të aderojnë në politikëm të rego? Vedat Osmani, Sedaj Radokoshi, Fatmir Spahiu, Dona Qosja. Vedat Osmani... Dona Qosja. Dona Qosja. Dona Qosja. Po. Mirë. Se... Ma... Ta man është... Do këtë kështu që jam është për politikë, se këta tjetë se vda i li akto kështu, aj me komedjeni herë shumë, e këtë do nëte është të manë. Mirë, kohën. Mirë, falënderë shumë e dashur për telefonatën. E, ka me një mirë, jeni shumë bukra dhe me si presë emisioni juve fillu. Shumë për kështu, me një kope bile, e marë dhe po i gotë dhe ju priti, kur t'ja fillat. Shumë për mbje mirë e dashur, falënderë shumë për telefonatën. Mirë, desa të kemë telefonatën tjetër, unë e pola vetëm...